Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الدرين بذلك غير فوق الجيش البيت تدرسم ميتس تشامير الشوكي راس من دور مسك الاول قد قصتي صدين ما اخيش اخيش جو تشتو بليف تدوشي جلو نعنوشي محمد اتسيلي لدابو سنت يوم مزد نوري ان شاء الله نوري ريتا تفلاو Duke po shkëra si gjengën ta më faktike të ashtë të kisa muaj, po të zotë nuk në lejohet edhe me bajtë dënim, kështë e disë sfarë për nami, me për nuk dashtë të najlami dhe bile pa një përshëndetje, zotë ishë përblejë shkëmë të gjithë, që në gjithë kohë, këne orë dhe këne ndëru familje në redim. Sa i përket së në timit, jo që s'keni ndëgjuju, në shkakë se këtë të i nga të bomë së netë, të paket si në dojë. Edhe interesante i thonë buni kure ka mazër, po të dihere ka mazër, kur bonë si letë dhe kur hithande, mazër e ka, pas të këtë maleti. Si dhe gjoftë, së në timi ha, o baza kryesore që buni dhe ka mbu. E pse zonë të i galon disa pastërti që i kemi obligim, ne, nuk i galon se zonë të i fitonë. Zotë asë nuk fiton, asë nuk honë. Por neve në ka do obligim disa regullat në bërë. Prej regullove që i kena obligative, është edhe pastrimi kirurgikali, thamë ose sunetimi të ne, në të jumën ta. Në më thamë, pastrohet mashkull. Pse? Por shkak se nëse e merë një mashkull që është i bërë sënet, dhe njështë nuk është i bërë sënet, ki që është i bërë sënet ma i pasta. Ai që nuk i bërë sënet edhe namazin nuk i bërë ka bërë. Që aja është një heri pastës. Në bërë regullat basë, dhe që ose ne si njerës, si musliman një qëmë vend, dhe sigurin se ne si njerës këna për përparit. Edhe këna me qenë më shëndetëshëm, edhe këna me qenë mëmi. Në e shifë një tash, atë bisejetën, aha, është qenë shëndetëshëm, a jo shëndetëshëm. Tash, për një mena kam hapi, qëka në shëndetëshëm dhe qëka në bëjë shëndetëshëm. Që ka me thonë bankeqë. Se ne, që shqiptarë, dhe halë dhe mështë dhe mbëjtë në atë, se dhe mundet me në thonë të grejë, pas dhe mbëjtë me thonë në atë, se ti dhe mundesh. Mirë po, regullat fetare, edhe regullat kaptare, edhe regullat familjare, edhe regullat e mahalës, o mi një qënë vetë. Edhe mështë një në shkallu. Se si në tini është proces shumë i thjeshtë, me të përtash në e gjenë ahonë, si të fem do me thani në sërëtimit. Se më herët, së më të vetën që kemi këtu, kërë i kanë bukë i sërët, ka pas një dhe do me thani. Mirë po nga këthej prak kjo pandemija, do me thani në familjës, do me thani në e mohabetit. Dhe shifë një sante, do shë shumë thjesht të mohonë në plasë, edhe i thoshe rusit, që një vjetës pas kanë prakë së të mizus. Nësë me pas potejeni, në goma dhe, eksë, si thodim, me kajtë një dhe. Para me ndrej këtu shimull, ose mi lehije të shmërdo, ose me muzikë, që du se? Mose mame, mose mame, s'mire dhe shtu da. Dhe më thonë, vem 2-3 orë, edhe dalë, kërë kush kërë gjanë s'ka morë nësë. Ama tash, që, ajme s'disi, atime s'u këri kanë kojtë të një deftë, ju. Edhe, kone fundit do shtë se në taku, edhe zotin në vonit mosme, në përbet taku, shimë të ma me i të nërmurit, mu tamë. Si dhe qoftë, që në timi, unë si hoqë këna lezonë për të punën e së në timi, dhe këne ndëgjohet Ibrahimi e Sran, kër i të regon fëmive, ma trive se ju nuk e këne problem, kër i ka pa 80 vjetë ka pa së njëtë. Edhe ta që e fëmije i bërë, 80 vjetë pa i klamë, për pas ka konë. Ama interesantën fejë, kër s'ka rohën punët, Por që imull Ibrahimi a.s. a ka qenë vrasës, a ka qenë shpëtim ta Ibrahimi a.s. a mërë djallin me prej. A bo, a o vrasës. Në një aspekt që u të vrasës, a o shpëtim ta. Në aspektin
psikolojik, ato psikolog ka bojnë se i vimë i nërë ka përdojnës me rogë e neve, ju e përmendë. Mirë ba, atë kohën i Ibrahimi të resina, se se dhe në mujë, kam i fëmije, kam prej, ja lumit ja kam dhanë vetije, ja malit, ja kodrës, ju këni po do firma, do të me bënë kurban se lumi e ka hongui, do të me bënë kurban, s'kam bënë kurban kafsh, kam bënë kurban njerës. Në atë kohë, puna e njerësve kurban ka qenë normal. Pra, qka, kur du të me spjegu t'i qka, do të me ufi kohës. Do të me ufi kohës, nuk mund të jetash me historika asaj kohë, mi spjegu tash, ama me vlejt për tash, diqka vlejt, diqka nuk vlejt. Mirë pa, Allah dhe shamë në kohë, në momentin e Ibrahimit, kur ka ndodhë dhe, e ka ndryshu pasë. Ja ka qënë i kafshë dhe ka dhëmë prej sot ju, s'kene punë, nëse më beseni mu se zëtë, s'kene punë me fëmi, për kene punë me kafshë se dhe në me bëkurta. Ama historikë janë të vëjvëshme, edhe tash ne, bazë e kemi historinë, ka zonë, pengamerit të vëselam, mirë po, ka historinë që mund me ja përshatë shekullit ta, edhe ka historinë që jetë për atë kohë, edhe ka historinë që ka me vlejtë edhe pas 100 vjetëve, edhe pas 1000 vjetëve. Si dhe qofë sënetimi është sunet, mirë po fjalla sunet, kur përmendet, nuk nënkupton sunet i thjesht. Shembo, dy sunet të sabahit. Edhe i falë, dë njërë si falë. A dënohësh? Nuk dënohësh. Me qenë si i falë, shpërblehësh. A me qenë se nuk i falë, nuk dënohësh. Mirë po janë disa sunete, quhën sunete, mirë po në rangë janë obligative, janë vazhjitë. Sigurisht, për shembo ki sënetimi fëmijëve. O sunet me e bon, ama nëse nuk e bon, dhe dohësh. Shembo, ai suneti tjetër, pastrimi i qimeve të burave. O sunet, ama nëse nuk e bon, dhe dohësh. Fojnë, sunet o mi prej, po mi rritë në vojnë, ama. Edhe sënetimi fëmijëve e në këtë hadith. Në me thonë për mështëm i ka përmenë, sunetimin, prej dhe thonjve, qimën në sjedhë, uam i pastru, këtë sunetja, ama nëse nuk i banë, atëherë, dhe në harë. Në me thonë në fejnë i stame, kur flasën e zalarë, sunet, vazhjib, se kur t'i thush diqka, farës, në kura anë, në shqipër me dhe, farës, jo, sa farës. Mundët, si pas vendit, ko vendit, me kjenë obligative dhe obligative. Se Zotin Kur'an ka thonë, kjo o farse dhe kjo o haram. Aba pun tjera, që i ka shpjegu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe njëherë shkojmë në vazhjib, dhe njëherë shkojmë në sunet. Janë disa sunete, që nëse bëhen, omi, nëse nuk bëhen, nuk dënohen. Ama janë disa sunete, që është pa tjetër me i cunë vetë, për shkak se, kujtë i bëjmë kesme, i bëjmë vetë kesme. Për shembo, fëmi i tonë, nëse nuk i pastroj, ato ka marë koha, e ki pandin i fmi të obligohet për e pas jetë me cute doktori me po bretësëm. Pse? Se doktori thot nëse nuk e pastron, a fatjate problem për me pas. A më unë e ko bon me një jetë, me një jetë që i bon. Duhet me pastru me njëherë shpejt, sepse mundet me artë një smundje tjetë. Të ndërshën vëzër, Zotë që të në ka obligu, nëse e qenë në vend, ne fitoj, nuk fiton Zotë. Por nëse nuk e qenë në vendë në, kush humbë, a Zotja në, jo nëse njërës humbë. Në më thonë, shumë që është tje thjeshtë, një plus një vendi, matematike thjeshtë, nëse duham të afitojmë këtë botë, se botë njëri ju e ka këtë botë 72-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 
Jeta pastaj më gjatë se kësaj bote o jeta në varë. Ademi a.s. ende në varë jeton. I pari një i ka vdekë. Ende ajo jeta në bërze. Ama dhe ajo kalimtara, sa do të gjatë, edhe 1 milion vjetë me gjatë kalon. A jeta më gjatë ku e pa fund, ose në xhennet, ose në xhennet. Para mendoj tash unë ose ju, të humbim atë jetën e pa fund, xhennetin, për një jetë, 60 vjeçarë, 70 vjeçarë, 80 vjeçarë. Mirë po, Zoti, sa shtoj ka kriju njeriu, që interesant, ka interese, di. Në do me thonë, e që këtu më zdovo me një se zvam, që që ti e rimajnë, dhe një që ashtë o që kanë.
Pse ndodhë si a da ime sa me dhe nëmë, s'ka po me prejtë s'ketë modhë. A edhe me hanë, si s'dodhë kur zonë. Vesë ka ba të njeri, s'ka njeri. E, deri sa e ka hanë të modhën, së pora. Edhe ka, ndime që ka njët, edhe me. Që e mëllë dëna thonë të kusë, me s'ka po një medalë ka dhe reqës. Një anë i për në edhe së ndërojë, vëllë të shohë, pëse me mësë medalë? Kur dalë gjë, s'ka kur zonë? Eso, pëse dole është? Po dole, që e mëllë. Si o e në zonë, si e dit? S'ka medalë jashtë, të e të dhujë s'ka medalë, që atër ato ka më në ti. Pëse me s'ka dhe medalë jashtë? Në më thonë këto njeri jo, se se në herën sprovë. Sprovë. E ta sprovat nuk këzëm një që dënim me. Se sprovat dhe njëherë njeri jo t'i bëjnë kheja, i bëjnë mirë. Sprovat, unë ka ndohë një smundja, një ftejkja, një gajbe, ku e di une, një ndeshja, ti qka ka ndohë? Unë e duhet me gjithë sprovë. Njeri jo t'kër i fletë, ke bëjt, e i vogli, ke i ka 5 vjetë, 10 vjetë. I foli, i foli, i foli, nuk më dëgja. Ta përveqi. Se kërë ka për përveqi? E po mirë, dhe më nga për të forë, vala s'ku më dëgjua. Kur ta prejki një vesh, edhe me, nuk dëgjem, nuk dëgjem, tapë zote pandemi, opa. Një smonde, a i zote s'ka përveqi. Ama, i nënkoptohë si me to, përveqi ku në ndonë s'ka. Si dhe gjo, edhe një herë zote ishtë për lefë, që këne ofën respektu, zote shkële të Arusin, Muhammedin, në qalë Allah, dhe shamu, e këne konë, gjallin se ne? E këne kërë, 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 e këne kërë,